Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotrinj nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Pavarësisht se nga ana e Bashkisë së Durrësit për këtë vit aty u ishin premtuar politika më të favorshme fiskale, asgjë nuk është bërë deri tani. Afro 1300 tregtarët e dy tregjeve industriale të qytetit thonë se kanë të pamundur të vijojnë aktivitetin e tyre duke paguar taksa të tetë larta në krahasim me biznesin e tyre modest. Vitin e kaluar tregu industrial nga treg ambulant u kategorizua si biznes i vogël duke sjell rritjen drastike të taksave. Afro 300 tregtarë që operojnë në tregun e vogël industrial të Durrësit tregojnë se ndodhen vetëm një hap larg rënimit. Taksat e ndryshme dhe premtimet e pambajtura të Bashkisë së Durrësit për ta klasifikuar këtë kategori nga biznesi vogël në ambulant janë disa prej shkaktarëve të këtij rënimi, duke shtuar këtu edhe rrethanën as pak të favorshme të fuqisë blerëse të konsumatorit që ka psuar rënje, atëherë prognoza e këtyre ambulantëve bëhet akoma edhe më e zymt. Tregu ka rënë për tokë, njerëzit më shumë kalojnë për xhiro, punë s'ka fare. Edhe këm njeriu nuk shef, ja, te dhe shtopin tu, dalet jem ato. Si përballoni taksat e bashkisë? Si përballojmë, lejmë veten tonë, ngushtohemi, më shumë s'po paguajnë, se po paguajnë. Qa taksash, dil vetëm për këto. Kanë falimentuar tregtarët? Tregtarët po falimentojnë nga ditë në ditë. Shofësh tregjet, ja, kemi mbyllur, tjetri, rrinë kotë, sa po. Punë s'ka fare, ti shikoj edhe vetashi, është ora 10 gati, dërë dashi s'kemi asgjë s'kemi shitur. Se si të shkojë, nuk e dim. Jemi të detyruar të i pagojmë taksat, se vjenë në ambjotin dyqanin, po të shkojmë, sa të shkojmë, sa të mbjetojmë. S'kemi që të themi, ma. Si që ndërën punë e taksat? Janë shumë të rëndat, mëdhaja, nuk i përballojmë dhe ato. 250.000 lekë si për ne është, jeshtë dhe kanishtë, është e kotë. Si të t'i pagojmë? Punë s'ka, vim të gjithë ditën, havim sitë, 4 orë punës, një orë 8, 12, A keni negociuar me bashkinë për ulljen e taksave? Po kemi negociuar dhe s'a ka kthyer përgjigje. Ka thënë që do flasim, jo me kryeministrin, jo me ministrat, nuk e di. E njëjta panoramë paraqitet edhe në tregun e madh industrial, aty ku afro 1000 tregtarë të tjerë janë përpara një pikpyetje të madhe. Tregtarët e të dy tregjeve thonë se vetmja masë shpëtuese për këtë aktivitet do të ishte klasifikimi në shitse ambulant, çka do të reflektohej direkt me taksa dhe detyrime më të ulta ndaj bashkisë. Prej vitesh ato janë kthyer në gratska të rrezikshme për jetën tonë. A bëhet fjalë për kabinat e hapura apo edhe kutitë shpërndarjes së energjisë elektrike. Shumë prej tyre kanë rënë prej edhe e grabitësve të skrapit. Në çdo skaj të qytetit janë të dallueshme këto kabina, të cilat për fat të keq rrezikojnë çdo ditë jetën e njerëzve, ndërkohë që masat për eliminimin e këtij rreziku mungojnë. Një numër i lartë kabinës apo kutish për shpërndarjen e energjisë elektrike në Durrës janë në një situatë sa të mjeruar aq edhe të rrezikshme për komunitetin. Në shumë prej tyre shpeshherë dyert apo kapakët prej metali mungojnë. Ato janë vjedhur për skrap, ku për hir të disa kilogramëve metal rrezikohet një komunitet i tërë. Sigurisht që vjedhësit e skrapit janë vetëm një anë e medaljes, pasi kjo situatë ka dhe fajtor të tjerë, ato të detyrimit të institucioneve shtetërore dhe vendore për të rikthyer këto kabina në normalitet, në kushtet e territ me të cilin përballen qytetarët dursak në orët e vona, në situatë lagësh e të tjerë, këto kabina të hapura janë një rrezik i vazhdueshëm për kalimtar që kalojnë ose mbështeten ato pa e pikasur rrezikun. Për fat të keq, një situatë e tillë është alarmante në Durrës, ku si qendra e qytetit ashtu edhe periferia e thellë nuk kanë asnjë dallim përballë këtij rreziku. Partia Demokratike ka nisur procesin e diskutimit dhe të propozimit të figurave për kandidatë kësaj force politike për kryetarin e Bashkisë së Durrësit. Në të gjitha strukturat të cilat formojnë degën e Partisë Demokratike në Durrës, ka nisur zhvillimi i mbledhjeve prej nga ku kanë dalë edhe propozimet e para. Kryetari i degës së kësaj partie në qytetin bregdetar Osman Stafa thotë se procesi është transparent dhe konstruktiv, proces ky që do të nxjerrë edhe kandidatin e denj për Bashkinë e Durrësit. Ka nisur në Partinë Demokratike në Durrës procesi i diskutimeve me strukturat e partisë me qëllim tërheqjen e propozimeve për figurën që do të jetë më pas edhe kandidati kësaj force politike në garën për kryetarin e Bashkisë së Durrësit. Osman Stafa, kryetari i degës së Partisë Demokratike në Durrës, thotë se procesi i nisur është sa transparent aq edhe konstruktiv.
Dje ka filluar, ka startuar procesi në kuptimin e mirëfill të fjalës bazuar të knjësia më vogële partijës demokratike, si që janë seksionet. E gjerë rastin, të ndaj me ju, një moment të til, ka një frym vërtet temase pozitive. Gjerë rastin të siguroj, ka një besim, një garanci dhe një siguri të strukturët e partijës demokratike, sepse në përmjet ti procesi, do të përzidhet kandidatura më cilësore, e cilë do të manifestoj vlerat politike, intelektuale dhe qytetare, që do të jetë nesër, kërë bashkjaku i ardhshëm i qytetit tonë të dashur Durrësit. Procesi nisur kanë nxjerrë edhe propozimet e para, propozime këto që demokratët dëshirojnë të bëhen pjesë e garës dhe procesit për zgjedhës. Lidhur me emrat e dalë, deri tani, stafa theksoi sa ta janë të gjithë personalitetet të spikatur dhe përfaqësojnë ndenjësisht qytetarinë, kulturën dhe profilin e lartë intelektual, për të cilin qyteti Durrësit sot ka më shumë nevojë se kur. Po vjen një frym e cilë do të sjellë një ndryshim vërtet, një fjalë që dursakat kanë vite që po e presin. Dhe kanë një larmi emrash, janë të një karakterit të pastër, pra që janë një linjë e pastër partijake, politike, ka një lumë emrash nga shoqëria civile dhe veçanërisht nga bota akademike. Përballë se cilin nga këto sjell vlerat e tyre apo individuale, pra ky kolor apo kjo buqet, unë do quaj një buqet e këtyre kandidatëve, se cili dhe prezanton vlerat e tij. Do thotë që Partia Demokratike në këtë kolor apo në këtë buqet ka mundësi të zgjidhë lulen më të bukur për t'i prezantuar qytetarëve. Nga korrespondenca, sepse jemi në vijimësi me korrespondencën, më ram deri në orë të vona kemi përpunuar të dhënat që vinë nga seksionet, ka larmi emrash nga dy deputetët, zoti Cara, zoti Bylykbashi, zoti Gjaferi, zoti Teliti, zoti Muka, zoti Goreja dhe shumë e shumë të tjerë. Ka dhe nga bota akademike, zoti Mushketa, zonja Kadiu, Bardha Kadiu, ka dhe nga shoqëria civile të përfaqësuar goxha, zoti Dhëmgjini, pra janë një kolor pa fund. Kryetari i degës së Partisë Demokratike në Durrës ka bërë të ditur se situata e rënduar ekonomike dhe politike në të cilën e majta qeverisëse e ka zhytur vendin, do të ndëshkohet me votë të fuqishme popullore në zgjedhjet vendore të 21 qershorit. Për ekonominë e vendit, porti i Durrësit vjen të mbetet një nga nyjet më të rëndësishme të shkëmbimit të mallrave. Përmes portit kryhet vëllimi më i madh i importit dhe eksportit në vend dhe investimet e ndërmarra vitet e fundit për modernizimin e infrastrukturës së tij kanë sjellë lehtësira për ankorimin e anijeve të çdo lloji. Tre anije me 4.100 tonë madhra, hekur dhe qimento, si dhe 110 kontinjer, janë ankoruar në fillim të kësaj jave në kalatat e portit të Durrësit. Dispeçeria portuale bën me dije se gjatë fundjavës ka përfunduar shkarkimi i afro 10.300 tonë grur nga anijet Sherok dhe Rusiç. Ndërkaq në kalatën 11 përfundoi edhe përpunimi i anijes kineze Jianninshan, e cila u ngarkua me 30.300 tonë klinker, lëndë parë për prodhimin e qimentos. Si pas të njëjtave burime për veçanijeve tregtare Frosina Roger dhe Otterhound, të cilat filluan të përpunohen përkatësisht në kalatat 1, 5 dhe 6 në portin e Durrësit, brenda kësaj jave pritet të mbërrin edhe tre anije të tjera. Ania Turham Mildon me 2750 tonë ure ndodhet në Rad dhe do të ankorohet në kalatën numër 2, ndërsa pritet të mbërrin në Durrës dhe anijet Princess Maria që do të ngarkoj 5700 tonë çimento me paleta për eksport dhe Charlie që do të shkarkoj 3700 tonë krip. Tashmë me investimet e kryera, kapacitetet e përpunimit portual janë të tilla ku njëherësh mund të përpunohen në kalatet e portit disa anije. Kjo ka rritur ndjeshëm fluksin e lëvizjes së anijeve drejt portit të Durrësit, më të madhit në vend dhe ndër më të mëdhenjt në Ballkan. Pas pak ditë zhvillohet kampionati kombëtar i peshngritjes dhe ekipit e UTS së Durrësit i ka vënë vetes objektiva të qarta për të ruajtur titullin kampion. Peshngritjet e UTS kanë kohë që përgatiten për këtë eveniment kombëtar dhe janë të sigurt për përsëritjen e rezultateve të mira që arritën sezonin e kaluar. Kampionati kombëtar për të rritur që do të zhvillohet më 18 mars është aktiviteti i parë i peshngritjes shqiptare për këtë vit. Teuta në këtë kampionat do të përfaqësohet me 8 peshngritës, të cilët do të garojnë në disa pesha të ndryshme.
Treneri I Teutës, Besnik Psatha, në një prononcim të tij për televizionin Adrianet, shprehet optimist për një përfaqësim dinjitos të ekipit të tij me objektivin madhor të titullit kampion. Shërbimi jonë është intensive gjithë vitin, nuk është se kemi vetëm para periudhës garës, por garën e kemi tashti me 18 kampionati kombëtar I të rriturve, me 18 mars. Synojmë që si ekip të ruajmë prapë titullin kampion dhe të marrim kupën si dhe vjet. Si paraqitet gjendja e Peshkmizëve, ajo është ajo optimale për të shpresuar për rezultate apo rekorde? Gjendja jo, për rekorde nuk kemi për momentin, po për ekip kampion kemi ekipin e plot me 8 pjesëmarrës dhe kemi në gjendje të mirë gjithë. Teuta është kampione aktuale e peshkëngritjes për të rinj dhe të rritur. Aktualisht po punohet me disa peshkëngritës mjaft cilësor, me të cilët mund të arrijet çdo sukses në aktivitetet kombëtare. Në këtë kampionat synohen vendet e para me Sopot Sulën në peshën 94 kg, me Bruno Nuhën në peshën 62 kg dhe Jetmir Hoxhën në peshën 77 kg. Qyteti Durrës sa vjen dhe bëhet gjithnjë më pak miqësor me moshën e tretë. Zhvillimi I shpeshherë edhe I paplan ka sjell zvoglimin e hapësirave publike dhe të mjediseve të tjera çlodhëse. Pjesa e shoqërisë e cila e vuan më së shumti këtë gjë janë pensionistët, të cilët nuk kanë vend se ku të kalojnë kohën e lirë. Le të ndjekim materialin e përgatitur. Mosha e tretë në qytetin e Durrësit është lënë në mëshirë të fatit. I vetmi ambient as pak I përshtatshëm për ta. Ka mbetur një lulishtë e mjeruar për balë postës qëndrore. Dhe pak vite jeti kanë mbetur për të jetuar, por dhe ato nuk po I kalojnë të qetë dhe në paqe. Veç problemeve të shumta që kanë, ata tani duhet të përballen dhe me mungesën e ambienteve për të kaluar kohën e lirë. Të irrituar ata shprehen. Do bëhet ambienti jonë, në kalimin e kohës. Kur? Në kevarezët. Ndjeni rahat ju këtu ku po rrini tani se këtu është dhe diell nuk ka as hije. Çfarë do bëjmë? Në halli për shkon ndim këtu. Do të ishte bëu me kohë. Do ta bëj. Se për nëse kemi ku kalojmë kohën. Prishim lok parkun e një thoj. Prishin. Prishin parkun e një ka rrezik edhe këtë do ta prishin. Sipas llave që ka. Do të bëjnë pallat prap. Llogaritë, do bëvan gjesh duke edhe rama. Ban gjesh dako si ka ai. Edhe këtu do bëj pallat. Llogaritë, ku shkojmë ne pastaj? Veç ku zemi në shpi me plaka dhe me gratë. Për kush të bëjë? Dë vdekmit? Ska ku që bëjë? A më gjëti që përbëjë në do? Dhjëllë të dhjëllë e shajnë njërë të në këtë. Shte e kiveri, nuk e shtem. Këtu që ndroni gjithë ditën? I këtu rrimë. Pim kaj kafe, edhe s'kemi ku shkojnë. Ne jemi të mund së lumin e mbaja. Këtu që ndroni ju në djelë? Këtu gjithë ditën, dërse në maj koka. Tërbudhu koka, ikim shpi. I bëjnë thiri e kryetarit bashkisë dhe të marit sa masa, këtu ca stola të riparohen, ose të bëjnë prej betoni, se ndryshe për i marin edhe së gjenë rrugë zidhje. Edhe në me I tëndë, këshu që tjenë kur thotin hije, të rinë, qytetarë të moshuar që rinë, të rinë në hije. Edhe ambjendit të regulotit qik në I lullet, në I gjokë shumë. Të vetme të ambjente në të cilat mosha e tretë e qytetit të Durrësit kalon të kohën e lirë, ishin lulishte tek muzeu I dëshmorve, por sot dhe ato shfrytëzohen me lejë nga bashkia e qytetit në bare. Pasoj e gjithë kësaj, është që sot këta të moshuar duhet të qëndrojnë në diell gjatë sezonit të verës dhe në shi e ftohtë gjatë dimrit. Një tjetër problem me të cilin përballen njerëzit teksa kalojnë nëpër rrugët e qytetit të Durrësit apo kur qëndrojnë në lulishtet e tij, janë edhe qentë rrugaç. Ata I sheh kudo, ata lëvizin lirshëm duke u kthyer në një tjetër rrezik për jetën e kalimtarëve, ndërkohë masat për izolimin e tyre mungojnë. Tashmë shëtitorja Taulantja është kthyer në tmerr për banorët e qytetit të Durrësit. Pamjet që po ndiqni tregojnë qartë që tashmë veç njerëzve në këtë shëtitore shëtisin dhe qentë. Ata ende në rrugëve pas një lloj problemi dhe pa u ndaluar nga personat përgjegjës. Qytetarët dursak kërkojnë ndërhyrje të menjëhershme nga bashkia e qytetit, pasi veç bezdisjes që këta qenë rrotullojnë rreth këmbëve të tyre, shqetësues mbetet fakti se ata mund të sulmojnë nga momenti në moment. Vetja fshatare, jam rritur me qenë me mace, po këtu nuk duhet mbahen. Se shkon fëmija, kap me dorë, vën në gojë, smure, kalamaj me temperaturë të rjetër. Ju thot nëna, që o bëni punë ose ikni, lërgoni, se ka djemë të riplot që I bëjnë.
Kam një fobi të madhe kërshi qenve, po një qenë ku i kemi rreth e rrotull. Po to i bërë bashkia, nuk i bëjnë populli i thjeshtë. Mendoni që kjo bashki duhet marri masa tashmë për tequr këto qenë rrugat? A tjetër që duhet marri, po. Kush do t'i, ku i thonë, do t'i sulmoj ose t'i thumboj që the he mere dhe këte dhe bëj edhe këte punë. To i din vetë, i shikojnë vetë. Asë gjë s'ka bërë bashkia, asë gjë s'ka bërë dërë tashi. Vetëm ka pa interesin e vetë, asë gjë dhe Durrësin e prishi qendrën e Durrësit. S'kam qatë plasë, a i është nuk di qatë plasë. Asë gjë s'ka pa për Durrësin, vetëm është e ka shkatruar. Po nga këto qenë rrugarë që qëndrojnë shua, mendoni që duhet marri masa tashmë? Marri masa, po si omi, janë të rrezikshëm se janë pa vaksinim, pa gjë. Qytetarë Durrësak, në vend që të shijojnë rrezet e diellit të kësaj dite, duhet të jenë të kujdesshëm dhe t'i bëjnë sytë katër, pasi mund të përballen me ndonjë surprizë të pakëndshme. Serbia dhe vendi ynë vijojnë shkëmbimin e vizitave të nivelit të lartë, teksa Tiranën e ka vizituar krye parlamentarja serbe Maja Gojković. Vizita e saj është njëkohësisht edhe para vizite një krye parlamentari serb në vendin tonë. Pas takimit me dyert të mbyllura, dy homologët Meta dhe Gojković mbajtën një konferencë për shtyp ku u theksuar rëndësia e marrëdhënieve dypalëshe në funksion të zhvillimit ekonomik të dy vendeve. Marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Serbisë janë ngritur në një nivel të ri, më dinamik, dhe besoj se edhe vizita e sotme e zonjës Gojković në Tiranë, që është vizita e parë e një kreut parlamentit Serbisë Shqipëri, është treguesi i qartë i këtij vullneti dhe momenti pozitiv që ekziston midis nesh. Dua të vlerësoj në këtë drejtim rritjen e cilësisë komunikimit, e veçanërisht intensifikimin e vizitave reciproke të nivelit më të lartë, si që ishte vizita e kryeministrit Rama në Beograd, apo, si që do tjetë besoj dhe vizita e pritshme e kryeministrit Vučić në vëndin ton, vizita të cilat i shërbejmë bashkëpunimit konkret, dy palësh në shërbim të mirëqenjes dhe zhvillimit ekonomik e social të qytetarëve tanë. Do të punojmë akoma më shumë që ky vullnet pozitiv të materializohet në një angazhim edhe më konkret reciprok për avancimin e projekteve madhore që i shërbejnë ndërlidhjes rajonale, sidomos në fushën e infrastrukturës, energjisë dhe thithjes së investimeve të huaja. Saradnje, pre svega në međuparlamentarnom nivou obe države, edhe realizimi i kësaj vizite shpreh një dëshirë të qartë dhe një hapësirë për ngritjen e nivelit të bashkëpunimit tonë ndër parlamentar. Jer në pregjenje nashe së radnje, treba dhe ide u tri pravca, to je svakako poboljšanje ekonomskih odnosa naše dve zemlje, unapređenje privredne saradnje, unapređenje saradnje u oblasti evrointegracije i naravno regionalne saradnje. Edhe bashkëpunimi ynë duhet shkoj në tre drejtime. Drejtimi i parë është përmirësimi i marrëdhënieve ekonomike, përmirësimi i marrëdhënieve bilaterale edhe rruga jonë të përbashkët drejt bashkimit, drejt integrimit evropian. Izuzetno važno da naglasim da je ovo istorijska poseta između parlamenta dve države, zato što ikada u istoriji naše dve države predsjednik parlamenta Srbije nije bio u Albaniji. Edhe gjithashtu duhet të theksoj rëndësinë e kësaj vizite historike, sepse kjo është vizita e parë midis dy parlamenteve tona dhe asnjëherë asnjë kryetar i parlamentit Serbisë nuk ka qenë në Shqipëri. I zadovoljstvo mi je što smo upravo predsjednik parlamenta Albanije i ja, te dve ličnosti koje su otvorile saradnje dva parlamenta, jer nas dvoje smo u stvari prvi među jednakima i predstavljamo pre svega građane jedne i druge države. Jam shume kënaqur që jemi pikrisht kryetari i parlamentit të Shqipërisë dhe unë që hapëm këtë bashkëpunim midis dy parlamenteve tona, edhe ne në vend të parë jemi përfaqësuesit të dy popujve tanë.
Qeveria Maqedonisë nuk ka hequr dorë nga planet e saj për të devijuar rrjedhën e lumit të Radikës, gjë që do të ndikojë negativisht në zhvillimin e të gjithë zonës së Dibrës në të dyja anët e kufirit. Për këtë arsye, si banorët e zonës, ashtu edhe përfaqësues të forcave politike, vazhdojnë të shprehen kundër devijimit të lumit, duke deklaruar se do të bëjnë gjithçka që planet e qeverisë maqedonase të mos zbatohen. Ma televizion udhëtoi drejt Maqedonisë për të parë nga afër lumin Radika, i cili përflitet të devijohet nga pala maqedonase. Radika është lumi i cili buron në malin e Vratës, pjesë e maleve të Sharrit, në një lartësi mbi detare prej 2200 metrësh. Në jug perëndim të Kosovës dhe pastaj në pjesën më të madhe rrjedh nëpër Maqedoninë perëndimore. Radika deri te grykderdhja e saj në lumin e Drinit të Zi ka një gjatësi prej 67 kilometrash. Radika e përme është e gjatë vetëm 8 kilometra dhe fal intervenimit të njeriut tashmë pjesërisht i takon pellgut të detit Egje, ndërsa rrjedha e poshtme Radikës së ulët rrjedh drejt detit Adriatik. Lugina Radikës është jashtëzakonisht tërheqëse. Në këtë lugin është banja termale dhe shëruese e Kosovratës me ujë të nxehtë prej 49 gradë Celsius dhe me përbërje të madhe të squfurit. Në lugin shtrihen fshatrat piktoreske me arkitekturë origjinale popullore të Maqedonisë perëndimore, siç janë Bitusha, Janqe, Gari, Lazaropole e të tjerë. Pastaj Radika derdhet në lumin Drin në jug të qytetit Dibër, në të vërtet derdhet pjesërisht në liqenin akumulues të Dibrës, e që prej andej rrjedh si lum me emrin Drinizi në drejtim të detit Adriatik. Prej mëse një viti shqiptarët e Maqedonisë dhe ato të Dibrës së Shqipërisë kundërshtojnë devijimin e lumit Radika për arsye interesash të shtetit Maqedonas me protesta e peticione, por deri tani asgjë nuk ka ndryshuar. Të pyetur nga MAT Televizion, zyrtarët e institucioneve maqedonase shprehen se akoma punohet për devijimin e lumit Radika, ku sipas tyre është një marrëveshje politike e fshehtë midis dy shteteve. Vet banorët, zyrtarët lokal janë të vendosur për të mos e lëshuar lumin Radika, duke u shprehur se do ta mbrojnë edhe me gjak, pasi uji është vet jeta, vet gjaku i tyre. Është problem shumë i madh që nuk thuhet me 2 minuta. Një mendim, do a lëhem devijimin e Radikës? Po s'duhet të lëhem, as pak. Por popli shprehet mirë që gjakun e japim Radikën se japim, por nuk mvaret prej poplit, mvaret prej politikës. Gjakun e japim, Radikën nuk e japim, sepse po të merret uji, merret jeta një populli, shkatrohet një popull. Dhe për mendoj, mendimi im është kundër, edhe popli, edhe të gjithë opinionistët. Ndërsa deputeti Qarku Dibër Sherefedin Shehu tha se i ka kërkuar qeverisë shqiptare të mbajë qëndrime konkrete rreth devijimit apo jo të lumit Radika. Jo vetëm që punohet, sepse kjo deklaratë është bërë që po bëhet fizibiliteti i studimit nga banka botërore, por nga Dibra e Madhe ne kemi njoftime që janë bërë disa punime para përgatitore, janë bërë studime apo testime për punime që do të bëhen për hapjen e tunelit, për të devijuar lumin, kështu që ky rrezik është prezent dhe është i mundshëm. Patjetër që shteti shqiptar duhet të ngrejë zërin, aq më tepër që Maqedonia është vend që ka hapë negociatat me Bashkimin Evropian. Ditët e fundit, administrata tatimore ka bërë të njohur procedurat e reja duke kërkuar rinovimin e të dhënave nga të gjitha subjektet e biznesit. Koha e lënë në dispozicion është mjaft e shkurtër dhe kjo ka sjell dyndjen e tyre pranë sporteleve të drejtorive rajonale tatimore. Në qytetin Elbasanit, bizneset shprehen të pakënaqur nga situata e krijuar pasi ata nuk ishin lajmëruar më parë për rregullat e reja që kanë hyrë në fuqi. Pranë qendrës kombëtare të regjistrimit në Elbasan këtë ditë është shënuar një fluks tepër i lartë qytetarësh që kanë bizneset e tyre. Mbështetur në udhëzimin e fundit të drejtorisë së përgjithshme të tatimeve, ato kanë afat deri në datën 10 mars që të freskojnë të dhënat e nevojshme që lidhen me kodot ekonomike, adresat e skedarëve të aktivitetit të tyre. Sipas qytetarëve që KR duhet i kishte njoftuar më herët, mbi urdhëresën e lëshuar nga drejtoria e përgjithshme e tatimeve, sakaj ditën e premte kanë nisur edhe pajisje tyre me numra që nuk shkojnë më shumë se 20 çdo ditë. Sigurisht pajisja e qytetarëve me numra shihet si diçka pozitive, por kërkesat për përgatitjen e dokumentacionit janë të mëdha dhe kërkojnë kohë.
Sot erdhëm, sot e morëm lajmin, s'dinim gjë fare se dushin këto. As lajmërimi, as gjë. Po smarova do vitanën. Po them sot se duhet mbaroj. Më mirë me numra, po duhet ketë edhe një njoftim për arsye që mos gjendemi të majmë radhë për jashtë. Kem njoftim aty që se vinë ca nga larkë dhe ikin pra mbaruar punë. Vetëm në qytetin Elbasanit janë mbi 3800 subjekte private të cilat duan kohë për të realizuar të gjithë dokumentacionin e kërkuar prej tyre. Afati i vend rrezikon që një pjesë e këtyre subjekteve të mos i dorëzojnë në kohë dokumentat e kërkuara. Fjalimi mbajtur nga kryeministri izraelit para Kongresit të Shteteve të Bashkuara ka nxjerrë në pa ato që tashmë prej kohësh dihej. Tel Avivi dhe Washingtoni nuk ndajnë të njëjtin qëndrim mbi bisedimet që janë duke u zhvilluar me Iranin. Megjithatë, shtëpia e bardhë bëri të ditur se pavarësisht kundërshtimeve, Izraeli nuk ishte në gjendje të ofronte një alternativë tjetër për këto bisedime. Për presidentin Amerikan Barack Obama, fjalimi i kryeministrit izraelit Netanyahu në Kongres nuk solli asgjë të re. Ky fjalim duket se ka rritur edhe më shumë tensionin mes tij dhe presidentit Amerikan Obama. Netanyahu paralajmëroi se një marrëveshje për programin bërthamor të Iranit do t'i hapte rrugën Teheranit për prodhimin e bombës bërthamore, në vend që ta ndalonte atë dhe të gjithë duhet të jenë të bashkuar për të mos e lejuar diçka të tillë. Në këndvështrimin e ti, Netanyahu nuk paraqiti asnjë alternativë të zbatueshme se si do të ndalet Irani. Obama u shpreh se nuk ka ende një marrëveshje, por nëse negociata do të rezultojnë të suksesshme, pakti do të jetë më i miri i mundshëm. E ndërkaq, kritika për fjalimin e Netanyahut erdhën edhe nga demokrat amerikan, por edhe nga Irani që e cilësoi një përpjekje të dëshpëruar për të imponuar një agjendë të parësueshme. Vizita e Netanyahut në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka shkaktuar debate që në nisjet të saj për shkak të ftesës që i bëri kreu i republikanëve në Kongres, pa u këshilluar me shtëpinë e bardhë dhe më pas Obama deklaroi se nuk do të takohej me të. Ndërkohë që në Siri dhe Irak, shteti islamik është duke pësuar humbje për balë forcave respektive qeveritare, në Libi është duke ndodhur krete kundërta. Militantët e shtetit islamik janë duke përparuar drejt zonave strategjike dhe së fundmi ata kanë marrë nën kontrole dhe dy rajone të rëndësishme naftëmbajtëse. Dy zona naftëmbajtëse janë tashmë nën kontrollin e plotë të militantëve islamik në Libi. U bë tashmë disa muaj që grupet rivale në Libi vazhdojnë të luftojnë mes tyre për të pasur kontrollin e vendit. Forcat e qeverisë, njohur nga ndërkombëtarët, janë duke zhvilluar një betejë të ashpër me rivalët e tyre që kanë nën kontroll kryeqytetin Tripoli. Dy palët kanë kryer sulme ajrore gjatë ditës së martë, ndërkaq ekstremistët islamik morën nën kontroll fushat e naftës në Al-Bahi dhe Al-Mabruk dhe tani po tentojnë edhe Al-Dahran pas tërheqjes së forcave të qeverisë, tha kolonel Ali Al-Hasi, zëdhënës për sigurinë e industrisë së naftës. Prej disa javësh në këtë zonë ishte pezulluar puna dhe stafi i punëtorëve ishte evakuar për shkak të shtimit të dhunës në vend dhe rënjes së eksportit. Të paktën 11 persona mbetën të vrarë në muajin shkurt në Al-Mabruk pas një sulmi të militantëve. Koloneli Ali Al-Has i tha gjithashtu se avionët luftarak të milicisë dështuan në një përpjekje për të sulmuar një terminal të eksportit të naftës pranë portit në Al-Sidra. Edicion informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të ndëruar. Teleshikues, për më tepër, ju mund t'i drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052-901-224. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë miru pafshim në edicionet e ardhshme.